Se apo vetë së qefin më gjetëm. Se mora vendime me dojë për shpjes. Tha është s'ki me dojë për shpjes. Tha, unë jam këthi për bordhin. Unë jam këthi për bordhin. Kjo e ndeme që të marroz, anë e këni. Për thash, ajnë e së qaru, tha po. A të ka thonë bordhe që vazhdojt e jetën tone, rrugtim, ti e rrugtimin po. Tanë, unë e bordhe e rrugtimin e vetë, po. E thash, po, jo, thë du me lojë shpjen, anë e këni. Unë jam këthi për bordhin, kjo s'po ndënë, po futët me Elizabetën, thash, nga, të ka thonë borde, ajni së qaru, po. Thash, vazhdo e rrugtimin tënë, kjo e ka rrugtimin e vetë. Thash, pse pi bandam vetës? Ajo u kanë, u kanë bëllë i kjartë me ty. Po. S'po, s'po kuptën, bro. Bra, dole, po, shumë i bërë të shumë. Ajo, po, sinqeresht, unë ta shumë e du borde, du me lonë shpijen, sonë të janë i këni, edhe e binda, thash, mu se le shpijen, si avlin. Po. Po, aja, e la me nën kuptu që pëtë doj ke halove, Shami bosh të shumë. Veç përqaton dhe shtë thasht, kanëzaj e pëllim, po... Përqaton dhe u mënuva me... Talë, bosh të shumë pak. Shukëm i bosh të unës. Ajbe si, të vazhden. E marrë me... E marrë kona shme, sa një... Shkinda... Asa me shpeka? Do gjithë? Jasë këtu. Po e ti e po të atësidit. Jo, kalzoj se s'kena për ata, shko kalzoj. Për kanë? Për Sametin. Samet, s'ko për ty, bja keq. Pse s'ko, për të kuzhinjeri. Samet se s'ke, s'ka. S'ka ja, s'ka, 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 shumë e blogimu me më ta përsvigu. Ose s'kër pyt jo pse. Kur njetë s'kër kërës s'në kalzoj për gjithjene pse. Gjithë mund, pse, pse. Ne që keme këto lese harovat, këto lastës, të ndesë që qërë kam lesë. A që duke me një helën, pa tjetër me shku me lipër e së nërë. Qërë që të lema? Që të dalë? Që të dranë, që të poshtë? Po në shka e këti? Për bëborecë të të i helëm. Helëmë, helëmë, së të i O, që qërë kam dhejtë, nërë ma që ato vinë, o lëbë. Ma në të bëbë pak shtë mjën qitën që... Një një të. Për s'ke e të në vijës të komplet. Për është gada ime të përgjimë. A, më lea, të ati shonë për shtetë në tapës. Të ati shonë për shtetë në tapës. Gjështë se ka për leskën. Gjithë, një nga një, që i kusë atë në patë. Do i ven në ndaj këtë me? Në vërë më shpiti në të matë madhe. Që të të në të? Po s'ka se kjo do të kohë shumë. Kush? Andre, hajë du të fejtë qohë. Qësajs? Se venon? Së në duhet shumë këtë në oba. Nuk duhet? Do. Se e në gjëtë, a vedi. Ma në të brëmë këtu vërë masë, që në dhe? Po që është të ndojë ashtë? Në ka nëjë lojër e kësa. Nëjë lojër. Ija, të që më të në konë? Nëjë reklamë. Nëjë reklamë? Po thonë.